për kraj atyre, kanë ftuar sot në këtë protestë dhe kam ardhur me kënaqësi, por natyrisht edhe për t'i kërkuar një falje publike, sepse nuk jam bashkuar gjatë ditëve që kanë qenë në Qafari, në vendin ku kanë huajtur dënimin. Këtu e fitet shkuara, por sigurisht huaj një dënim tjetër nga harresa. Paktën një muaj, greva atyre ka shërbyer si frytëzim për gjithë breza, por natyrisht këtu shpërfaq edhe harresa që u bën nga ana e politikës, një harresë e cila për hir të vërtetës ishte në nivele të lavdashme. Prandaj unë sot jam për të mbështetur nga njerëz këtu. Do të jem edhe në protesta të tjera. Jam për të thënë një herë për gjithmonë atyre njerëzve që janë në kuvendin e Shqipërisë që kanë lidhje me komunizmin. Imaginoni, ka pasur një kazus, nëse lejoni ta përmend, ka pasur një kazus në Hungari, ku disa personazhe që kishin lidhje me komunizmin formatuan një formacion të ri politik dhe ju drejtuan popullit hungarez për të hyrë në parlament. Ata ishin njerëz që kishin vrarë, kishin prerë, kishin qenë në nomenklaturën e lartë komuniste dhe gjykata kushtetuese e Hungarisë vendosi kundër tyre. Ju drejtuan dhe Brukselit, fali Strasburgut, dhe Strasburgu tha që ju nuk keni më të drejtë të ushtroni të drejtat politike sepse keni vrarë dhe keni prerë. E njëjta gjë duhet të ndodhte edhe në Shqipëri, por nuk ka ndodhur. Kini parasysh që një personazh si Gramoz Ruçi, i cili ka qenë ministër i punëve të brendshme në kohën e komunizmit dhe ka larë duart me gjak, e kemi sot kryetar të kuvendit të Shqipërisë, pra institucionit që kemi përballë. Në Shqipëri ka ardhur momenti për të nisur një debat të ri për dekomunistizimin, që është shumë i rëndësishëm, sepse pa e ditur se çfarë kemi qenë, ne nuk e dimë se çfarë do bëhet. Prandaj për simbolet komuniste, për trajtimin e këtyre njerëzve me dinjitet, sepse po ju merren shtëpia. Janë dhënë shtëpia nga enti banesave dhe sot ju merren shtëpia. Janë në borxhe. Janë njerëz që nuk janë dëmshpërblyer. Janë njerëz cilët kanë huajtur në atë sistem, por sigurisht po huajnë edhe këtë sistem. Në Shqipëri nuk ka pasur zgjedhje. Unë mendoj që ky zjarr i vogël që po ndizet sot këtu dhe që ka marrë shkëndi në qafën e barit, ku policia i ka rrahur dhe nuk i ka lënë të qajnë, pra, po flas në mënyrë simbolike, sigurisht të shërbej për një zjarr akoma më të madh që do bëhet në të gjithë Shqipërinë. Mua do të keni mbështetje dhe ju falenderoj. Bravo. Lëngoja. Bill, lutam.